Kann ich schon mir sagen, mit Gamecast TV? Ude obetzi! Sad! Považdoj me The Heroes piesa F3 Poškan, ponaškončik jo ljuj Shumir, čereni tash, robota të ri Menjera do nam ju bo... Ha! Polčojn bombe oh. Bombe robota, që do tët Që po fane edhe mi gjujtu ne... Ta vet me bombe, që kjo mirë që ve Ha! O s'fa dertë s'fa kanë fort rizikshëm nëse lëshojnë bombe Ku me di qëfa robotave na vinë Që t'loj normal shok kini me pa të ja që fundit bashk me juve Kjo pjesa e tre Bashkë në me qyrë sa pjesë s'fa Nështë ta do në me bo dy pjesë për një hera qyrim tash Po me ndoj mranda ditës kini me pas dy pjesë për një hera që se i lojë, s'mujte me shku edhe të nejte po na e zgjidhen që truk të poshte o pet që si robota një e hekem hade tjetrin tjetrin e hekem tretin hade tretin e hekem hade katërtin katërtin pestin gjashtin ha Mal shumë qatë bombe, edhe po kanë shumë përshtak shumë për mjë cilë Shumë o mirë, se unë jëmë të e prek x-in tonë kohën Edhe, kër e prek x-in tonë kohën, kjo cilë kështot Po, kër gjuhet bomba, kjo vet e gjun Se e kapet me x edhe vet e gjun Veç më sëpështi me kësy, dika se për zinë as me kësy Qashto Energjin të amarin qëta qëtu Qashtu t'ja u gjunë bomben që t'u që ku Qfar eksplodimi Vesh mos më shumë u bombe Vesh mos më shumë bombe I kërset qashtu ha Kaleni për aeroplani Ku ka tjetër qka Ha Ha Me bajt pak për me prishket shield një që e ka Vesh ti më sa fej qëta qëtu Tash na Vino pet Gjështu që bravo, bravo Ju dua robotat e mi Njeri pire robota e Qa fone njeri Vesh më ishala s'mi qëtë mu me qësi shielda Me qësi mbrojse se Forti kominoti Shtu Ha Kjush me hyp mëre Qvata Qva robot jo bot tashe Ku me granate me krejtej që kjo lojo ka bot shume mire Që ku t'ju shaj Idova e Së më nevoj me ojë shumë më kësi granate, me energji, bërshu, së më ushët më Qëfar? Për t'ja rrit një pak zonin këtu Që është të qaj loje, s'ja rrit të pak zonin Unë di ma mirë Ndi e mëre Mëre me energji Pindala Ku Sa i madhë që kjo robote Ja ka nismë një në qërë që kjo loj Paja që fundin Se loj Energjit sa dush Kjo robot është i mirë nëse na vjenë par bosi ka fundi Kjo edhe sa pik po mere Që e këta me shield Aha Ku Ku pash zote Qërë Qërë ej Këtu pa që të robot s'ka shansë me pa Ej
explosiv, qatë ku mbomër, vë. Huuu. Dikin në masakru, qëtu që me parë pa këtë robot, që njerë, o. Ha. E mësume dhe qysh me dalë, me marë energjin që, e. Ta shë i këthejmë na. Transformers. Huuu. Qëfar Sandy. Qërë dhe njerë Transformers. Huuu. Qëfar Sandy. Shpojmë tash. Me njerë. Qërëm tash këto. A, me gjithë shka kena mu. Mu përbalu edhe na që të vëvëvëvë. Kuku, kuku, a ka ma të fortë si unë. Ja tash, të na që shme luftune pa këtë robot kuri qava që shtu, para me do më aprish. Kuku, i ndava për gjithë. Mu prish, s'ka bateri, ku me mbushla bateri unë. Bushu baterie ej. Ashta me ja hi. Ja. Shumë përmarin baterin që su shpejt. Ha. Ta mera. Sto bënde ere që su e pat. Mësë duk të në me prish diqka me të mëre. Që to janë si bateria. Kape një. Kape një që të roboti. Ma kini prish robotin, ju masakroj. Ale ju me bombe, pa që shtoni atje. Qo edhe një bombe? Kuku, këta edhe po cilëshin mëre? Mos cilë, ej. Mos cilë, ej. Për të është qëtërkan, a? Shumë dhe mirë shokë, më knaci, a? Shmerë në rëzinë që ashtu, për qëto gjelëbër të ambasë që ka jënë qëto, qëto si zhele që ka jënë qëto. Hajde, hajde. Ka përprishi. Dhe i masakroj. Hajde që nga deren. Mos u kry, që ashtu mos u kry, se heret është mu kry. Qa ka tjetër qka qëta shtona? Qen ma një robotin, qka një qëto? A, edhe këto po dishtë me këtila. Rështë t'ja u largoj bombe, lune dhe cilin këta. A du me provu pak tre konshin, a? Provojni pak qëto. Provojni, provojni. Kop! Kop! Energji. Mama se zeshta me t'ma njene. Zonë një qëta ka për tre robot ashtu, adhe shpejt. Adhe jo, voglushat e mi. Adhe tjetri, adhe tjetri shpejt e shpejt shtu. A, qëri këta me shilve. Që kjo është ajo që... Adhe more mu... Uuuu, sekund fundit, i kapa se kënë të masakruje e që se pata atë robotin. Kota shërëzia, kota shërëzia, kota shërëzia, ku ka energji? Ama energjin më smisho robot, ha? U të poshte, edhe, u kry, e, shok, ma
mërmendja se u ka pëlqyer që kjo pjesa e tretë, rreni qatë pudhën e like-it, komentoni, boni share edhe shihem video në ardhshme, ju dua.